Konfindustria i ka bërë thirrje qeverisë që të nisë sa më shpejt projektin për ndërtimin e implantit të përpunimit të naftës shqiptare, si mënyra më efektive për të përballur pasojat ekonomike që vijnë nga tensionet dhe sulmet që vijojnë prej disa ditësh në lindjen e mesme. Në një deklaratë zyrtare, Konfindustria paralajmëron se çmimi i naftës mund të tejkalojë kufirin e 250 lekëve për litër, duke shtuar se shteti duhet të ndryshojë buxhetin e vitit 2026 dhe të përfshijë sa më shpejt ndërtimin e implantit për përpunimin e naftës shqiptare në vend. Çmimi i naftës në tregun shqiptar po arrin në kufirin e 200 lekë për litër dhe parashikohet që shpejt të rrezikojë të tejkalojë kufirin e 250 lekë për litër të vendosur në vitin 2022. Në rastin e fillimit të luftës në Ukrainë. Ndërtimi i implantit shqiptar të përpunimit të naftës vendore është mjeti më efektiv i përhershëm për të lehtësuar pasojat shkatëruese ekonomike dhe financiare nga furnizimet dhe lëvizjet e çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Konfindustria i kërkon qeverisë të fillojë sa më shpejt projektin e ndërtimit të implantit të përpunimit të naftës shqiptare, si mënyra më efektive për përballimin e pasojave të paparashikuara ekonomike dhe sigurisë kombëtare nga lufta në Gjirin Persik. Në këtë rast, kërkohet që të ndryshojë buxheti 2026 me qëllim përfshirjen e shpejtë të ndërtimit të implantit të përpunimit të naftës shqiptare në vend, si investim shtetëror. Gjithashtu, kërkohet të përmirësohet thelbësisht organizimi i prodhimit, tregtimit, ngarkesës fiskale dhe monopolizimit të sotëm të gjithë tregut të hidrokarbureve. Është krejtësisht e papranueshme që Shqipëria si vend zotërues i rezervave të mëdha të naftës të jetë në varësi të plotë të importeve dhe lëvizjeve të çmimeve të tregjeve botërore. Çmimi i naftës në tregun shqiptar po arrin në kufirin 200 lekë për litër dhe parashikohet që shpejt të rrezikojë të tejkalojë kufirin e 250 lekë litër të vendosur në vitin 2022 në rastin e fillimit të luftës në Ukrainë. Ndërtimi i implantit shqiptar të përpunimit të naftës vendore është mjeti më efektiv i përhershëm për të lehtësuar pasojat shkatëruese ekonomike dhe financiare nga furnizimet dhe lëvizjet e çmimeve në tregjet ndërkombëtare të karburanteve, thuhet në deklaratë.